Faleminderit, nderuar drejtuese e seancës. Në fakt e kisha me merak këtë temë edhe për shkak të faktit që jam në kryetare e grupit Miqtë e Fëmijëve, por dua ta nis me një përgëzim për zonën Margariti. Të paktën e ka kuptuar që ka seancë plenare dhe erdhi në seancë, nuk e kuptoi gabim, siç kuptoi njoftimin e komisionit dhe gëzohem që të shikojmë që nuk të pam në komision. Dhe me që e këtu, mund të na sqarosh se si e kupton seancën ndëgjimore dhe a ke kuptuar që ndryshon nga shqyrtimi projekt ligjit apo jo, që të paktën ta kesh për herët e tjera. Së dyti, kur bëni aktivitet për xhubletën, dijeni që xhubleta është pasuri kombëtare shqiptare. Nuk është pasuri e Partisë Socialiste dhe as e qeverisë që mblidheni aty një tufë zonjash të majta, cilat festoni për xhubletën si me qenë pasuri e qeverisë dhe jo pasuri e Shqipërisë. Mësojeni që është pasuri e Shqipërisë dhe ka shumë kontributor të shuar që mund të ishin ftuar atje, nuk po them për përfaqësues të opozitës se ç'ne ne, po të paktën ata që kanë kontribuar si që janë antarët e asës që kanë dhënë shumë edhe në studime për xhubletën. Kam dhe shumë të tjera për ju, por në fakt dua t'ja dedikoj kohën fëmijëve, se më vjen mirë që erdhi një moment që ne mund flasim për nënat edhe për fëmijët në seancën e fundit të kuvendit dhe nuk dua ta heq vëmendjen me abuzimet e Ministrisë së Kulturës dhe me paftësinë e stafit edhe të vetë Ministres së Kulturës. Ajo që ne diskutojmë sot dhe në fakt është një nisëm që nuk ka arsye pse ta votosh kundër, por është një nisëm gjysmake dhe që nuk i jep përgjigje nevojave që kanë familjet me nëna me shumë fëmijë, por dhe familjet të cilat ju i keni përjashtuar duke vendosur një mas kur të paktën një fëmijë të jetë nën moshën 5 vjeç. Dhe kur fëmija bëhet 6 vjeç, që përsëri është po aq i mitur, përsëri nuk është se do të cilë të ardhura në familje, përsëri nuk është se ndryshoj gjendja ekonomike e kësaj familje, ju e përjashtoni nga kjo skema e subvencionimit për sigurimin e dituruar shëndetësor dhe shoqëror. Pra, nuk e kuptoj se me çfarë logjike e keni vendosur deri në 5 vjeç dhe nuk e keni vendosur të paktën 18 vjeç kur ai del në jetë dhe të ketë mundësi të kontribuojë për familje. Se në qoftë se ke 3 fëmijë 6, 8 dhe 10 vjeç, ti nuk përfiton. Dhe ke përsëri të ardhura nën 100.000 lekë dhe 100.000 lekë. Për lehtësi të komunikimit, 100.000 lekë të vjetra për një familje me minimumi 4 veta, sepse supozohet 3 fëmijë dhe nëna, minimumi 4 veta, i bie 3.300 lekë të vjetra në ditë. Që nuk dalin të mbijetosh, jo të jetosh, të mbijetosh, të hash buk me ujë. Nuk dalin për 4 frymë, për 3 fëmijë. Nuk bëhet fjalë pastaj të mendosh që të paguash faturat energjisë, të paguash faturat tjera të veshësh fëmijët, apo dhe t'i qosh në shkollë fëmijët. Dhe të thuash që po kontribojmë, se do t'i paguajmë kontributet e sigurimeve shëndetësore, vetëm kur e ka njërin fëmijë nën 5 vjeç, është tamam të bësh sikur. Pra të bësh me gjoja që po bëjmë ja dhe ne javim disa para për të varfër dhe për familjet nevojë. Se ndërko, parat janë me shumicë, parat e buxhetit shtetit, parat e taksave tona, se në fund ditës janë parat e taksave të qytetarëve, janë aty, dhe ju zgjidhni që vetëm 600 milion lekë t'i çoni për këto familje të varfra, ndërkohë që raportet janë tronditëse. 40% e fëmijëve jetojnë në varfëri absolute, nën minimumin jetik 5 dollar, që do të thotë ajo 3.300 lekë që thoni ju, jetojnë edhe ata që e kalojnë moshën e 5 vjeç. Dhe ky duhet ishte një shqetësim shumë i madh. Se bëhet fjalë për fëmijë
Dhe unë do të kisha dashur që sot të dëgjonim zërin edhe të ministres për rinin dhe fëmijët, që të fliste për këtë përkëqësi prek familjet, prek edhe fëmijët, dhe të ishte avokate bashkë me ne për të arritur moshën. Jo deri në 5 vjeç që njëri fëmijë, por të paktën kur arrihet në moshën 18 vjeçare. Nga ana tjetër, në raport të organizatës CRCA, thuhet që një në dy fëmijë raportojnë dhunë fizike në shtëpi ose në shkolla dhe nga mësuesi. Në fakt, ky është një shqetësim që nuk është adresuar përveç se në komunikime dhe në bashkëbisedimet e grupit deputetëve miqtë e fëmijëve, nuk është adresuar dhe nuk është menduar ndonjëherë që mund të adresohet nga ky kuvend për të gjetur mekanizma zgjidhje dhe për të gjetur mekanizma dënimi për sa i përket abuzuesve në këtë drejtë. Ne në fund të legislaturës, në sesionit kaluar, falni, miratuam ligjin për regjistrin e krimeve seksuale. Dhe atë përsëri prapë gjysmak. Përsëri prapë gjysmak, sepse hoqët atë që ishte shumë e rëndësishme detyrimin për t'i hequr automatikisht nga puna dhe detyrimin për t'i po them për t'i larguar përfundimisht nga kontakti me fëmijët. Dhe detyronit një farë mënyre dhe ministren e arsimit që thjesht t'i kalon të një pozicion tjetër dhe t'i gjente punë, t'i siguron të punë këtyre grabiqarve seksual. Nga ana tjetër, përsa i përket përsëri varfëris dhe atë që përballen nënat me shumë fëmijë, përmendim me të drejtë kolegu më përpara statusin e jetimit, që i jepet kur i ka humbur të dy prindrit. Në tryeza që ne kemi pasur, ka raste kur gjyshërit janë ata që i mbajnë fëmijët dhe nuk arrin dot të përfitojnë nga këto pagesa. Dhe për rastin kur njëri nga prindrit është gjallë, po e ka braktisur dhe është në emigracion dhe nuk kujdeset për ka ikur jashtë dhe nuk kujdeset për fëmijën. Dhe shteti duhet ketë interesin e fëmijës parsor. Shteti duhet ketë interesin e fëmijës, jo vetëm parsor, por të vërë të gjitha burimet në dispozicion dhe të kujdeset për të. Ndërkohë që këtu e shikojnë si të parëndësishëm, sepse në fund ditës i konsiderojnë që nuk janë votus. Dhe po nuk ishe votus, nuk kanë pse të bëjnë politika që i përgjigjen nevojave të fëmijës. Përsëri në raportin e CRCA-s, thuhet që 64% e fëmijëve me aftësi të kufizuar nuk ndjekin dot rregullisht arsimin e detyrueshëm për shkak të mungesës të aksesit fizik në shkolla dhe disponueshmërisë së mësuesve. Po ashtu thuhet se 30% e fëmijëve rom nuk ndjekin shkollën për shkak të varfërisë, mungesës mbështetjes nga qeveria apo diskriminimit të hapur. Ajo që është shqetësuese në fakt është që ne po shkojmë drejt 2023-shit dhe gjithçka që mund të ofrojmë për këto familje është 1.300 lek sigurim të detyrueshëm shëndetësor dhe shoqëror. Realisht, prisja që politika në këtë aspekt do të bashkohej dhe ndjeshmëria e ministreve, aq më tepër që janë nëna do të ishte edhe më e lartë kur vjen puna tek fëmia, tek miritja e fëmijës, tek familjet me shumë fëmijë, tek nënat me shumë fëmijë, të cilat do duhet të detyrohen që t'i thonë fëmijëve, pra si ato dramat migjeniane, t'i thonë fëmijëve që nuk ka bukë, t'i thonë fëmijëve që nuk ja dalin dot t'ia blejnë atë që ju duhet për shkollë, t'i lënë edhe parësim, t'i qojnë edhe drejt rrugës së lypjes në rrugë që ne i kemi parë, dhe politikat mos reagoj dhe të politikat vazhdoj avazet e koncesioneve, PPP-ve, parat lumë për qefe, për darka, për dreka, për festa,
ku kaloni kohën të shumtë dhe e shpallni edhe këtë lloj luksi edhe në rrjetet tuaja sociale dhe parat pastaj nuk gjenden për fëmijët, për nënat e tyre dhe për familjet e varfra shqiptare. Shumë faleminderit.